Vitesh lun humbja e fundit me luftëtarin ka prishur jo pak punë tek vllaznia dhe ajo duhet të bëjë shumë kujdes në takimin që do të zhvillojë të mërkurën në Laç, sepse edhe kurbinasit kanë shumë nevojë për pik. I këtij mendimi ka qenë ish futbollisti dhe ish trajneri vllaznis Edi Martini. Ai ka qenë i ftuar mbrëmjen e SHN-s në emisionin Sport Arena në televizionin Rozafa, teksa ka analizuar me shumë profesionalizëm gjendjen aktuale të ekipit shkodran. Është ndeshje shumë e fortë. Laçi, si më thonë, Laçi ato ka trenat e fundit që janë duke kalu. Dhe nuk më merr mendje që i ka kollaj për me lan me kalu këto trena sepse pikët e sotme janë një, shumë një korap po shi deri tani i lkundur Belalla i mori i barazimit Tiranës. Ai korap i mori i barazimit Tiranës, po nuk besoj që korapi do të tesin sepse unë duke po. Është e dyta që rrezikon. Domethënë unë po të pyes cilin do sot trajner ose president të ekipe, jo presidentat, trajnerat e ekipeve, do t'i thosha, vjen Laçi nga kategoria, do të thoshë një gjë secili. Në këtë emision është folur edhe për futbollin e femrave, sepse në studio ka qenë i ftuar presidenti i ekipit të vllaznis Lazar Matia, pashtu i pranishëm ka qenë edhe basketbollisti i vllaznis Damian Bekteshi, ndërkohë që me gazetarin Denis Bajraktari është diskutuar edhe për boksin dhe sportet e tjera.